Čo veď váš, do nej jen ty. Tak. Ne kom zjedh profesionente, pa vashtesh se dhja të jem për siguri, dhja të ofrejnë siguri, po ne kom zjedh profesionente, më rëndë dhe antime kom djekë, edhe jam këtë të përcë. Dikosh tjetër? Dikosh tjetër, ato a Sonja, zbunu në policinë e Kosovës? Policia e Kosovës është një institucion shumë i valë. Të logaritë gjithë personelin që kemë, ju vesh policë, po dhe staf të gjithëtar, civil, e shërbimet ndryshme që jafrojmë jenë afer të dikon 10.000 për nëjës. Në që se logaritëm dhe stacionin qendrë të që jafrojmë shërbime jenë 200 zërpar, në bitë 200 zërpar. Në 200 për nëjës policisë që jafrojmë shërbime në këtë stacion. Pa logaritë dhe pjesën e drejtëris rajonale që i kemë ato të disa zërpar tjerë që i mjerën në detyra tjerë. Dikosht tjetër? Cëllë është rosti s'ka për ty, që t'ka përqit ty ma shumëtë? Kontakti me qytetarë, bashkëpunimi me ta, me komunitetin, po edhe me juve vazhdimisht, është puna maj letë, dhe maj vëllashme që i krymë vazhdimisht. A është e vështimi të bajt pajisit të policisë? Jem pjesë, jem vej glatë punës në një farë mënyre, dhe jena ambjetu me to, vazhdimisht i bajt pa problem. Jemë bërë pjesë e jetës, në kemë ndë një pëngesë në dërë. Dikë është tjetër? Në më një kërkesë, jo pyti. A më bëjmë një tonë për bashkërështë për juve? Po mërë se... Po, si po a të një këtë me bëjë jashtë, po të ku të një me bëjë? E bëjmë... Jashtë. Po të sa është jashtë zollëm? Jashtë. Te pema. Okej. Po erë. E erdhe dhe. Po, jo jashtë. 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 Drejtori, dhe e nga në vizitu. Një tjerë, mirë se keni ardhë. Këtë ndërë në bëjtë një ardhë në vizitu. Shumë pa një ardhë. Eni. Si, eni. Shumë dhe tjerë. Hajde. Hajde. Se qka ju e ndjeni për me shumë për neve. Besoj gjose të me drejtori, më në bashkë kanë gjithë në i... Në në radone, me amon të drejtoris rajonale, falendroj shumë kohën që keni gjithë në orë në nga vizitu për 25 vitorin.
është vetë jubilari i shenimit të vitës të policisë së Kosovës. Shumë i falim dhe. Gjithëzora dhe përka nga shkolla, shumë të mosi polici, krime, së të pesë vitë, në sensë të shkollës në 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 Ne pëndëndëmi o mëtutje në tjepër që të kërë në ambjant më cilëvër për ju. Në që të përëndrej shumë për vizitën që kërë bërë për respektin që kërë në dajë në kërësës në fërës. Lejën e më shëgjën të një, lejën e më shëgjën shkëtare për të vendë, po më vitë gjitha në shëgjën të një. Rajë ju ma se cilë dhe rodin. Bardojna. Hap me dorotën tash, unë. Nëse keni. Hap, hap. O, so mirë. Na bëj fun. Të gjithë me të sigurt pranë. Rezoni. Më që të shkëshyshme, vjenë përgjësia e modhe. Sonë zonë e shkëshme. Në në zonë, sa të kemi shkëshme, të shkëshme. E banë të qashë. Pandemit shumë, si që të tjetë që përëm shtëpi, ka shio era të mora, ka shtu ju në ardojnë një për kafekësia. Më një apikë të mjënë. Thank you.
Valide, ma chiedi un'altra cosa?